Pas një seance që zgjati rreth 40 minuta, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi shtyrjen me një ditë, pra nesër, në 5 korrik në orën 10:30, vendimin për vlefshmërinë e mandatit të kryetarit të Bashkisë së Imarës, zotit Dionisios Alfred Beleri. Avokatja përfaqësuese e zotit Beleri, megjithëse e pajisur me akt përfaqësimi, kërkoi që zoti Beleri të jetë vetë i pranishëm në seancë. Për sot e mbyllim dhe seancën do ta lëmë për ditën e nesërme në orën 10:30. Ndërkohë do të shikojmë se si do ta zgjidhim çështjen e pranisë së zotit Beleri apo për të mundësuar më mirë të themi kërkesën e ti për të prezentuar ai personalisht pretendimet e veta në lidhje me të çështje. Himara pritet të shkojë drejt të zgjedhjeve të reja, pasi në projekt vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve shkruhet se kryetari i zgjedhur i Bashkisë së Imarës nuk mund ta ushtrojë detyrën. Beleri kreu korrupsion në zgjedhjet lokale të 2023-shit, nga të cilat u zgjodh kryebashkiaki i Himarës, por gjatë 13 muajve në paraburgim ky mandat nuk u bë funksional pasi ai nuk u betua. Pasoja direkte e vendimit të apelit është humbja e mandatit si kryetar i zgjedhur i Bashkisë Himar. Gjykata e apelit të posaçëm e gjeti fajtor 52-vjeçarin, ndaj tij qëndroi në fuqi dënimi 2 vite burg për korrupsion aktiv në zgjedhje.